kur do të bëhet funksionale, si po funksionon në gjithë ky proces, apo mban të informuara institucionet kompetente të Republikës Kosovë dhe cili do të jetë roli i Ministrisë së Drejtësisë tani tutje. Në raport me gjykatën speciale. Si e theve vet, është një fakt tani, Kuvendi i Republikës së Kosovës i ka kaluar ligje që regulojnë çështjen apo mandatin e dhomave të specializuara apo gjykatës speciale, siç është e njoftur. Dhe Ministria e Drejtësisë, me ju thonë të drejtën, nuk është se ka ndonjë kompetencë apo ka ndonjë mandat në lidhje me këtë. Dhe për këtë po pranoj edhe unë shumë pyetje të shpeshta, qoftë nga gazetarët, qoftë nga shoqëria civile, qoftë nga qytetarët të rëndom, ku në mënyrë drejt për drejt apo indirekte nënkuptohet se Ministria e Drejtësisë do të jetë ajo barcia kryesore e këtij procesi. Që në të vërtet, dua ta sqaroj për publikun, për qytetarët se Ministria e Drejtësisë nuk ka asnjë përgjegjësi, nuk ka asnjë mandat. Në anën tjetër, gjykatat janë të pavarura. Ministria e Drejtësisë, edhe qoftë edhe në gjykatat e Republikës Kosovës, nuk ka asnjë kompetencë të ndërhyj. Pra, këto do t'jenë, ky proces është plotësisht i pavarur nga Ministria e Drejtësisë, dhe ne nuk kemi asgjë të bëjmë. Sa i përket informimit, do me thonë, krejt ajo që ka, po informojme është kuptohet që ka po dele dhe në media. Pra, është një informim, dhe me njëherë dhe ato gjëra po informohen në mënyrë transparente dhe në për media. Pra, emrimi kryetarës gjykatës, emrimi i administratorës gjykatës, pra, çështje të cilat Ministria e Drejtësisë nuk ka asnjë kompetencë. Realisht po nuk e dini edhe kur do të bëhet funksionale në kuptimin faktik të fjalës, kur do të ndodhin arrestimet e para, për shembull, që shpesh shumë njerëz u interesojnë kur do të fillojnë procesat e para. Ju thënë që nuk e keni asnjë informat të këtij tipi. Jo, nuk e kemi dhe nuk e besoj që e ka dikush, sepse prapë po e theksoj. Ajo do të veproj në mënyrë të pavarur. Dhe unë besoj shumë që nuk do të ketë drejtësi selektive. Besoj shumë në panshmërin. Mirë po në anën tjetër gjithashtu duhet theksoj se lufta e UÇK-s ka qenë një luftë e pastër, një luftë për liri. Dhe nuk ka asnjë gjykatë e botës që mund ta denigroj apo ta përlyej emrin e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Por në anën tjetër gjithashtu si Ministri e Drejtësisë ne nuk kemi asnjë kompetencë, asnjë përgjegjësi në kuadër të mandatit tonë.